Nuk para I bëj buzët e kuqe, por më të vërtet që burnout, si ngjyrë, si nuancë, është fantastike. Si thoni ju. Përshëndetje goca, unë jam duke dalë dhe për para se të dalë, doja t'ju tregoja këta dy lapsa që më ka dërguar Alexandra Organics. Janë super të butë dhe qëndrojnë shumë gjatë, do me thënë ta mbajnë buzën e hidratuar dhe nuk hiqen kollaj. Kam dy ngjyra, Mercy dhe Burnout. Do t'i testojmë së bashku. Dhe pastaj do të vendosim se kë do të mbajmë. Kemi pastaj Mercy. Që vjen në nuancë kafe. Tani, së përfundim këtë vendos. Zgjidheni ju.